Unë jam Ambla dhe jam 12 vjeç. Jam nga Struga dhe jetoj me mamin dhe me babin. Gjithashtu kam dy vlezër, të cilët i dua shumë dhe kam nuset e vlezërve që i dua si motra. Me pianon kam filluar të mirem që kur kam qenë 4 vjeç. Dhe gjithnjë kur kam qenë në dyshim ta vazhdoj apo jo, mami më ka thënë vazhdoj se është një instrument shumë i bukur edhe do të duhet në jetë. Profesori i pianos më tha që kam vish muzike, andaj fillova të këndoj edhe prindërit e pëlqyen këtë. Kur isha 5 vjeç, mami më shkruaj ti një këngë dhe me atë këngën mora pjesë te festivali Bletës. Kam marr pjesë në shumë festivale në Maqedoni, në Kosovë dhe Shqipëri, por më shumë jam kënaqur kur isha 6 vjeç në festivalin e Kumanovës Fluturat. Tani flasim për ëmblën. Ne si prinder gjithmonë dëshirojmë që ajo të ecë si përpara, duke menduar, duke nisur nga ajo se mendojmë që ka një talent. Për punën që bënë, ne imi gjithmonë ndihemi të lumtur me punën që bënë ajo, me suksesin që ka arritë deri tani. Do të jemi akoma më krenar nëse arrin e vazhdon këtë punë. Kam 20 vjeç që jetoj në Deutschland, ama shqipe nuk e harroj, se kam gjëra ne komshive. Për mua teatri është një vend shumë i vlefshëm, sepse ndryshe mund ta quajmë shkolla e edukimit nëpërmjet teatrit, sepse mësojmë edhe shumë gjëra, edhe shumë gjëra na mëson dhe regjizorja ime, të cilat i ka mësuar ajo vetë në Akademinë e Arteve. Si quhesh? Bislim. Kishin mbaruar emrat e tjerë? Mirë, Bislim. Sa vjeç je? 9. Unë isha 9 vjeç kur bëra daljen time të parë si aktore, sepse regjizori Jos Amirit na pa një herë në shfaqje në Struk dhe më përzgjodhi të provoj një herë se si është, si ndihesh në skenën e Jos Amirit. The Voice-in e shoh si fillim të karrierës për këngë dhe pres që të njoh sa më shumë shok të rinj. Tani që po ngjitem në skenë, nuk do të mendoj asgjë tjetër përveç se do të kënaqem edhe do këndoj me qefin tim. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Miriam Cani. Për të ndjekur më shumë video nga skuadra ime, klikoni mbi linkun këtu dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë zyrtar.